Vitet e fundit, qytetarët shqiptarë kanë pasur një tendencë për t'i kaluar festat jashtë vendit, duke përnetuar kështu pushime në shtetet e tjera. Qyteti Durrësit, më i madhi pas kryeqytetit, numëron shumë pak qytetarë të cilët nuk kanë prerë një bilet për të lutuar jashtë kufijve. Këto e konfirmon edhe Elona Selimi, agjente turistike në një nga agjensitë më të mira të qytetit. Ajo tha se në krahasim me vitet e kaluara, ky vit paraqitet me më pak rezervime, duke nënvizuar kështu edhe shkaqjet e numrit të vogël të qytetarëve që i festojnë festat e fundvitit jashtë. Në krahasim me vitet e tjera, është një vit që është pak më i vakët dhe janë disa arsye që ne mendojmë që mund të jenë. Disa janë rregullat që ka vendosur një ndër shtete që është shteti ynë fqinj, që ne udhtojmë më shumë, është Italia, e cila ka mbyllur kufit dhe që ne nuk lejo të udhtojmë vetëm me pasaport, vetëm personat që kanë dokumenta mund të udhtojnë. Dhe personat vetëm familjarë me të afër, që i bie fëmijët tek prindër ose prindër tek fëmija. Përveç kësaj, edhe pandemia ka bërë detyrën e vetë dhe është shumë dobët në krahasim me vitet e tjera. Por ka pas interes, por shumë pak. Edhe ata pak që kanë zgjedhur të lutojnë, kanë zgjedhur destinacione të tilla si Italia ose Gjermania sipas Selimit. Më së shumë tek Itali, tashmë ka filluar dhe Gjermania goxha. Greqi, po Greqia është okay sepse nuk e ka mbyllur kufit me ne, dhe shtetet e tjera më pak. Gjithashtu, ajo tha se më së shumti kanë udhëtuar jashtë shtetit prindër të cilët i kanë fëmijët emigrant. Më shumë familjarët, më shumë prindrit e fëmijët. Pandemia dhe një sër kushtesh që duhet të plotësojnë të gjithë ata që dëshirojnë të udhëtojnë jashtë shtetit për festat e fundvitit, ka bërë që të ketë më pak udhëtarë.